Hajde në gjithë me mua këtu. Ça ishte ai shikimi në fund ashtu si ishte? Ma bëj një herë? Edhe një herë fundin. Zemër ti. U kënaqe? Edhe ne u kënaqëm shumë, të kemi shumë xhan. Puqje. Ti je superstar, superstar. Unë u kënaqa shumë me ty dhe mund të them që ti je fëmija më muskuloz që unë kam parë. Më i forti. Bicepsi. Ë? Bravo! Vetëm kujdes nuk do hamë shumë patatina që mos ta shtoshin barku, okay? Të dua shumë, je yll, faleminderit që erdhe, më kënaqe. Bravo Frenki. Vesa, Sa vjeç është Frenki? 5. Imagjino çfarë energjie na ke dhënë ti neve vetëm me 5 vjet. Po kur të bësh 15 apo 20, ça do bësh? Imagjino e Vesa, ne do jemi kështu, Të duke parë plakur. televizor. I kam Imagjino parë xhaxhi. këtë, I kam dhënë atij një yll të madh, një zemër. Je shumë i mirë, zemër. Unë dua vetëm të të falenderoj shumë që ke ardhur. Faleminderit edhe mamit edhe babit. Babi është atje, Edhe xhaxhi. Kushdo që e ka zënë faleminderit shumë, na keni kënaq shumë. Bravo, ke qenë shumë. bravo mirë. Frenki. Do shihemi pas pak. Hajde, mos ikën ore. Jo, jo. Mos ikën. Do rish këtu. Jo. Po mirë. ik. Do rish edhe pak. Okej. Kur fle gjumë ti çfarë? Në orë 5. Oh, kemi akoma 5 mëngjesit besoj.